Në qovë se do flasim për infekcionet e ndryshme, në qovë se do flasim për kancerin, atëre dhe qeliza e kancerit e ka shumë frikë oksigenin. Njëherë që ne të smurët me kancer, i trajtojmë me protokolle me oksigen në bashkëpunim me onkologët, atëre shikon që këto të smurë me njëherë gjallërojnë, sepse ndodhë që mitokondria e tyre fillon të marrë oksigen. Një tipar shumë i të themi, i dukshëm i personave që janë onkologjik, janë sepse ata të gjithë janë ushtruar kimioterapive dhe mbas kimioterapisë personat janë të oksiduar në mënyrë shumë të keqe. Edhe ndodh që këto persona nuk e din sepse nuk e din, ato e kuptojnë gjendjen e tyre patologjike, por zakonisht mjaftohen me si të them, me vitamina, me gjërat të tjera që mendojnë se i shërbejnë për të hequr ato probleme që ka lënë kimioterapia mbrapa.